Reporterët pa kufi kanë publikuar raporti që tregon indeksin botëror për lirinë e medias, duke treguar pikërisht këtë hartë që tregon edhe me anë të ngjyrave se cilat janë vendet me rënditjen më të mirë sa i përket lirisë së medias dhe gjithashtu edhe vendet më problematike. Siç mund të shohim në këtë renditje, paraqiten më pozitivisht në indeksin për lirinë e medias Norvegjia që rënditet në vend të parë, Finlanda në vend të dytë, Danimarka në vend të tretë, duke u ndjekur këtu nga Suedia dhe nga Holanda. Patjetër që edhe në profilet zyrtare në rrjetet sociale, reporterët pa kufi e kanë publikuar këtë raport duke treguar se cilat janë vendet me rënditjen më të mirë në këtë indeks dhe gjithashtu edhe vendet më problematike. Por le të afrohemi pak në hartë dhe të shohim pikërisht rajonin e Ballkanit dhe sidomos Ballkanit Perëndimor, ku mbi zotron një ngjyrë portokalli duke treguar këtu një indeks të moderuar sa i përket lirisë së medias në këto vende. Fillojmë rënditjen pikërisht nga Bosnia-Hercegovina, që nga vendet e Ballkanit Perëndimor rënditet më mirë në këtë raport dhe është në vend të 58. Ndërkohë që Kosova rënditet në vendin e 70 nga 180 vende që rënditen në këtë raport, Shqipëria rënditet në vend të 84 duke humbur kështu që nga viti i kaluar 2 vende në rënditje dhe gjithashtu që nga viti 2019 kemi humbur edhe 0.41 pikë sa i përket indeksit në këtë raport. Maqedonia e Veriut rënditet në vend të 92, ndërkohë që Serbia në vend të 93 dhe Mali i Zi në vendin e 105. Ka qenë pikërisht ish-ministri i jashtëm i Shqipërisë Ditmir Bushati, i cili ka treguar rënditjen për secilin prej vendeve të Ballkanit Perëndimor, duke thënë që kjo është një koincidencë vërtet shumë e keqe, pasi vendet që kanë përparimin më të mirë në bisedimet me Bashkimin Evropian janë ato që tregojnë edhe indeksin më të keq sa i përket lirisë së medias pra në këto vende. Ndërkohë që presidenti i vendit Ilir Meta është shprehur thellësisht i shqetësuar nga regresi i Shqipërisë në raport me lirinë dhe pavarësinë e medias, më teja i shkruan që përkeqësimi në indeksin e lirisë së medias sipas reporterëve pa kufi është i papranueshëm dhe kërkon reagim të menjëhershëm, duke kërkuar këtu solidaritet për gazetarët.